Radikë që së shtu, sepse ne kemi dal nga jo list dhe nuk mund të alojem kur, ku se si, që atat më s'ken drejt bëjnë koalicione parazjelore, pra do të thot që mandatin e tretë e dirama ta marrë në tavolinë. Dhe këtë ne nuk të alojem kur. Diskutuam me kryetarët e partive politike në vijimësin ton për të bashkunuar për zjelet që vinë dhe për të qenë bashkë në zjelet. Po të në afrohen edhe partive dhe kryetarët e tjerë që sot nuk patën mundësi që të vijnë. Pra, folëm, ne jemi për të ndryshuar sistemin zgjedhor në Shqipëri, për të patur lista të hapura, por jemi për mos të patur asnjë parti politike të mos zhvillojë aktivitetin politik, kryesisht në rast fushatash, në raste fushatash pra të mos ketë pra të mos paguhet në Shqip me taksat e shqiptarëve. Asnjë lek partit politike fushat të mos ketë. Folëm pasaj edhe për një dakordësi. Jemi për votën e emigrantëve që ata jo vetëm të votohen, por edhe të zgjidhen, ishte mendimi i kryetarëve të partive, që edhe të zgjidhen, pra të kemi një unison të përbashkët për zgjedhjet që vijnë. Pra, ne nuk është se marrëveshja e parë, ishte ajo na dëmton ne, sepse ne nuk kemi ata lënë në fuqi kodin e vjetër elektoral. Pra, duke lënë në fuqi atë kod, ne na krijon një mundësi sepse vjedhja votës është... Dhe që vendosur? Ne vendosum që vazhdimësin, pra bashkërisht që të mos ketë komisione partijake. Pra, komisionet partijake të morë në fund një herë mirë. Të ketë komisionet të depolitizuara dhe një me këtë pajese. Pra, tani fjallën ja në kolegëve, në plasën të dhe këto. Dhe vëdoni kodin? Jo, nuk e vëdojnë. Nuk të të vëdojnë, pa të qojnë kolegët. Para shumë e nëndësishme është për të sjaruar opinioni publik shqiptar, që asnjë deputet të mos votoj pa ndërgjegje. Kjo ka të bëjë një thelb shumë të madh me konceptin e lirë dhe demokratik. Ne nuk mund t'i detyrojmë deputetët që të firmosin duke mos ditur se çfarë votojnë dhe për çfarë bëhet fjalë. Pra ne kërkojmë një implementim më të mirë në instancat e kuvendit, sigurisht dhe propozimet tona. Pra kjo është shumë e dobishme për të sqaruar. Pra dhe gjithë ata deputetë tjerë që kanë firmosur, ka një përplasje midis disa deputetëve dhe kryetarëve të grupeve. Kjo është shumë e rëndësishme për ta kuptuar. A e dini pse? Sepse kemi një kontribut real si subjekte politike në këtë vend. Dhe nuk mundet që asnjë deputet të thotë që ju kryetarët e partive, hajdeni firmosni propozimin tonë dhe kush ishte propozimi atyre, një sistem me 12 rajone. Pra ne qysh nga fillimi kemi thënë një sistem të pastër kombëtar. Pra ky është i gjithë thelbi, që çdo subjekt politik që merr pjesë në zgjedhje, pra më qartë për teleshikuesit shqiptar, pra për ta dëgjuar shqiptarët është nëse në kushtetut janë 140 mandate, unë si subjekt politik, nëse marr pjesë në zgjedhje, marr atë që takon në 140 në të 140 deputetëve që janë. Pra i bie mos të copëzohet mandat, mos sopëzohet mandati, po njëkohësisht mos sopëzohen votat. Kjo pra është e gjithja. Dhe një diçka tjetër. Kuptoni një gjë që ta kanë ngritur sisteme dhe struktura pa fund. Pra dhe në qëfë se kjo marveshje, apo dhe këto propozime, janë kërkesa për kë? Për bugjetin e shtetit, për shoqërin shqiptare. Ne kemi kërkuar në thel, kemi kërkuar diçka shumë të rëndësishme, që asnjë nga subjektet politike që garon në zgjedhje, të mos financohet nga buxheti i shtetit. Pra shumë e dobishme për ta thënë këtë, për ta kuptuar shqiptarët. Këto kemi kërkuar ne dhe depolitizimin e komisioneve. Pra, të gjitha këto, ata nuk i kanë marrë parasysh. Kurse ne subjektet tona, 7 subjekte sot, dakordsuan këto qëndrime. Faleminderit. Një sekondë. Kemi mbaru. Kemi kërë. Do të falenderoj kolegët e mi që më mbështetën në propozimin tim që ka ardhur koha që edhe vendi tonë të ketë
vëndet të garantuara për minoritetet në kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Unë si përfaqësues i Unitetit Maqedonas në Shqipëri dhe kryetari i Partisë Aliancë Maqedonase për Integrim Evropian, edhe njëherë falenderoj kolegët e mi, edhe në rezolutën që firmosëm, mbështetëm që të shikohet në kodin e ri zgjedhor që të përfshihen edhe minoritetet me vendet e garantuara, sepse kodi aktual që është diskriminues dhe nuk garanton përfaqësimin e minoriteteve. Ka ardhur koha që vendi tonë të rishtohet me vendet përparimore demokratike që garantojnë një përfaqësim të minoriteteve dhe respektim maksimal të drejtëve të minoriteteve. Faleminderit. Dy fjalë dëshë. Selami Enceri. Unë si kryetari i Partisë Bashkim Popullor Pensionistëve, kam shtu diçka jashtë aty në që thanë kolegë që më spërsisim. Partia Bashkim Popullor e Pensionistëve Shqiptarë, që ka një kontingent për 650.000 pensionistë të cilët jetojnë në mizerje, do të kontribojnë që këtë zgjedhje o do bëhen ashtu si që duhet të jenë demokratike të drejta të nërshme, për ndryshe do të përbalimi me protesta që nuk jo a ka marrë meni në herë në kuj se do bëhen. Sepse lufta që ja bëhen për mësmihi partia e pensionistëve në parlament, ashtë e turpshme nga kjo politikë e keqe. Ajo që është rëndësishme me ditë gazetarët dhe gjithë popullit shqiptar, është se gjithë që thuhet dhe bëhet në këto ditë, është e antikushtetuese, është e pavlefshme, sepse ekziston neni 315 i kodit penali i fuqizuar, që do të thotë një gjyqtar nëse merr një vendim që dihet se i pa drejt, ai nuk dënohet. Do bën zgjedhjet kot. Pse? Dikush një subjekt politik do të ankohet, ku do të ankohesh ti? Te gjykata, te gjyqtarët. Ai që ka mi pagu para, ai subjekt politik që do t'i japin para atij, ai ka mi dhën drejtën e tij, edhe kur vjen puna, ky vendim ka me qenë i pa drejt, dhe në këtë mënyrë me këtë kod penal të fuqizuar në 315. Faleminderit, se kodi penal është më i ulët se sa kushtetuar. Është e pa antikushtetuese. Ju lutem dëgjoni pak. Gjykata kushtetuese që e ka fuqizuar këtë nen, a është pa kanë konflikt interesi. Prandaj, nëse nuk rregullojmë këtë gjë, ne shkojmë zgjedhje, bëjmë muhabet kot dhe zgjedhjet i merr ai që i paguën parë dhe populli shqiptar nuk ka demokraci. Faleminderit. Kostaq Papa, deputet i Tiranës dhe emigracionit. Për ta bërë më të qartë për publikun, po i lexoj në disa pika që të kuptojmë drejt që nga këto gjëra ne nuk do lëvizim. Marrëveshja që u bë në komitetin politik nuk mund të quhet reformë zgjedhore, por vetëm një kthim i opozitës jashtë parlamentare në institucione për të diskutuar për reformën zgjedhore. 2. Tërheq emrin dhe firmën nga kërkesa e listës me 28-29 emra për ndryshim të kushtetutës. Sepse sinimi nuk është ndryshimi i kushtetutës, por manipulimi që çon një lloj si në një marrëveshje që është bërë. Pse firmosët? Nuk sepse u shtuan mbasi kemi firmosur, është shtuar çështja në nenit 68 që ka lidhje me këto. Kush e bëri këtë? Po e kanë bërë ata që drejtojnë që janë që nuk janë parti parlamentare. Ata personat që morën me ndërtimin e rezolutës kanë ndikuar që janë shtuar dy elementë në fund të çështjes, që kanë të bëjnë me koalicionet dhe me pragun elektoral. Që të dyja këto ndryshojnë dhe çojnë përsëri tek të dy partitë më dha. Pra nuk kemi ndryshim në thelb pastaj. Kështu që luajmë kungulleshkën në këtë kuptim. Prandaj po i lexoj më poshtë. Ne jemi për lista të hapura të kandidatëve. Tjetër, pjesëmarrjet e emigracionit në zgjedhje si zgjedhës dhe si zgjedhur. Tjetër, proporcionali pastër kombëtar. Dhe nëse nuk arrim deri në kompromis, në kompromise për proporcional rajonal. Administrim të depolitizuar të votës, numërim elektronik, të mos ketë kondicionim për koalicionet. Ne vim nga listat e Partisë Demokratike dhe nuk mund t'ja bënim dhe nuk do ja bëjmë kur një gjë demokracisë, aq më tepër mentalitetit popullor. Drejtimi jon dhe kau jon është kau opozitës dhe kau popullit, jo kau një majorance të korruptuar që prej 30 vjetës po na vjedh dhe po i pi gjakun popullit. Tjetër, pragu elektoral të jetë sa më i ulët. Ka mundësi të jetë 1%, 2%, po
kërkesa për 4 apo 5% dihet se nga cilat parti vjen. Nga ato parti që kanë bler gjithmonë votat, që kanë shkuar me fugona, me thesa me miell apo me 50.000 lekësh në përspija të ndryshme për të bler votën dhe pastaj populli ka ngelur ai që ka ngelur në këtë gjendje. Kështu që duhet të jemi unik në mentalitetin ne si parti politike parlamentare. Vetëm ju e keni tërhequr firmën apo ka edhe të tjerë kryetar të partive opozitare? Dije kanë tërhequr të tjerë. Posta, leja kolegut do t'i merrni gjithë përgjigjet. Dere falënderit gazetarët që na pritës gjithkohës, po në fakt detyra ju i kjo është se një informacë luni dhe rolin e opozitës. Për te urdhra, un jam deputeti i Qarkut Durrësit, edhe kryetari i Partisë Reforma Demokratike Shqiptare. Nuk kam çfarë të shtoj, çfarë thanë shokët, por unë duhet të them që ne si grup sot, si parti politike kemi vendosur që ne do të kandidojmë dhe do të kemi një marrëveshje politike parazgjedhore. Se kaq kemi dhe mundësi dhe kaq na lejo dhe ligji. Nuk jemi për të ndryshuar kodin zgjedhor, se me këtë kod zgjedhor dy parti të mëdha e kanë të fituar zgjedhjet dhe ne jemi hije, po thuash, në këtë situatë. Do të thosha edhe për qytetarët shqiptarë, si edhe ata ta dinë se ku shkon votë e tyre, pra duhet ndryshimi i kodit. Thotë, ne kërkojmë depolitizimin e Komisionit Qendror Zgjedhor, që këtë ka kërkuar dhe kryeministri. Njëkohësisht, ne kërkojmë dhe numrimin e votave në qendrat e votimit. Dhe së treti, kisha përkthyer në thelbësor financimin e partive politike. Asnjë nga partitë politike, si janë pjesëmarrëse ose do të marrin pjesë në votime, nuk do të financohen nga buxheti i shtetit. Po ju i keni tërhequr vetë firmën nga kërkesa që është depozituar në parlament? Jo, ne nuk kemi tërhequr nga firma, ne këtë e kemi kërkuar dhe vazhdoj ta kërkojmë përsëri. Për ndryshimin e kushtetutës 2 neneve 64-68. Jo, siç ka kolegu juaj. Jo, nuk e kam tërhequr. Nuk e kam tërhequr. Jo, nuk do ta tërhiqesh, unë deklarova edhe sot votën time. Kush ju ftoi për atë firmë? Për këtë firmë. Për të firmosur për ndryshim e kushtetutës për të hapur listë. Është vullneti i partive tonë politike. Ne jemi përfaqësues dhe jemi kryetar partisë. Kolega mund të koleg deputet. Ne me gjithë koleg deputet kemi rënë dakord. Kaç. Faleminderit ju. Atëherë në përfundim duhet të falenderojmë avokat Zef Shtjefnin, i cili bëri të mundur që 7 parti politike pasi kanë një vit janë parlament, ruajtën parlamentin, u kujdesen që ju të gjithë mos ishit gati në prag të luftës civile. Nuk harroni, besoj datën 7 qershor, kur partia politike kërkuan të mësynë parlamentin. Tu është projekt rezoluta, me këshillimet e kolegëve këtu, do t'jetë gati për ju në momentin e dur. Ndërkohë, përfitojmë, t'i bëjmë thirrje faktorit ndërkombëtar, të mos përjashtoj shtetin Gjerman, apo përfaqësuesin e diplomacisë Gjermane në Tiranë, i cili me shtetin e tij ka investuar shqiptarët prej kohësh. Ne presim që të kemi kontakte me ta dhe do t'i kemi, sepse jemi parti që jemi dhe vëzhguse në Partitë Popullore Europiane, gjë që ju nëjëherë, kur kemi dhënë në firmën për të qenë Partia Demokratike atje, ju keni thënë, kaq të fortë janë këta konservatorët, ju falenderojmë që ishit sot me ne. Nëse keni pyetje të tjera edhe për kolegët, ju i keni studio të hapur, ju falenderojmë që ishit këtu.